Policia rrugore e Lezhës ka intensifikuar kontrollet në drejtim të evidentimit të shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor që janë burim aksidenti, me qëllim disiplinimin e përdoruesve të rrugës për të bërë të mundur parandalimin e ngjarjeve rrugore. Vetëm në dy javët e para të muajit maj janë proceduar administrativisht për shkelje të ndryshme të kodit rrugor 1163 drejtues mjetesh. Kontrollet janë dedikuar kryesisht në shkeljet e kodit rrugor që janë evidentuar si shkaqet më të shpeshta të aksidenteve. Konkretisht, parakalimet e gabuara për këto shkelje janë dëshkuar me masa administrative 275 drejtues mjetesh. Për shpejtësitë e normave të lejuara janë dëshkuar 25 drejtues mjetesh. Për drejtim nën efektin e alkoolit janë dëshkuar 23 drejtues mjetesh. Për mosdhënje përparësie këmbësorëve në vijat e bardha, janë dëshkuar 26 drejtues mjetesh. Gjatë kësaj periudhe janë arrestuar në flagrancë 6 drejtues mjetesh dhe proceduar në gjendje të lirë 7 drejtues të tjerë për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt. Janë vendosur 776 masat të tjera administrative për shkelje të tjera të rregullave të qarkullimit rrugor si përdorimi i telefonit gjatë drejtimit të mjeteve, mosvendosja rripit të sigurisë, drejtimi i motomjeteve pa kask mbrojtëse e tjerë. Gjithashtu janë ushtruar kontrolle edhe për mjetet me xhama të zinë, të cilet të janë të errësuar më shumë se norma lejuar, për depërtimin e dritës e përcaktuar në kushtet e certifikatës së errësimit të xhamave. Për këtë shkelje janë dëshkuar me masë administrative 38 drejtues mjetesh. Punë në vijim të kontrolleve janë shoqëruar në ambientet e policisë 2 mjete të blinduara për verifikimin e të dhënave të tyre. Policia rrugore e Lezhës do të vazhdojë kontrollet çdo ditë me mjetet logjistike bashkohore, ndaj apelon për të gjithë drejtuesit e mjeteve që të mos bëhen burim aksidenti duke shkelur rregullat e qarkullimit rrugor, sepse do të ndëshkohen sipas ligjit.